Virgjëresha. Dashuria duke të ëmbël për ty këtë vit. E dashur Virgjëresh, shënoni javën e 12 prillit në kalendarin tuaj si një kohë fantastike, kur marrëdhënia juaj do kaloj në një tjetër nivel. Më 6 mars mund të përjetoni diçka të veçantë gjithashtu. Ju jeni një bletë punëtore, por vitin e ardhshëm do të përfitoni më shumë nga jeta kur t'i kushtoni më shumë kohë romancës, lidhjes dhe argëtimit.